Hugotha. Nuk vi, nuk vi kanë thonë dhe pikë mori punë. Futu brenda jo, se do të të hy ku të dhëm dhe ku të djek. Morën vesh apo jo? Çiko, të të them një vjesh që do t'i bie nerva. Se mi bën si këto që më rrin balkon gjithë ditë. Futu më shpejt. Apo të këndoj një këngë, të këndoj një këngë. Un pin no ku sot ti pari, thashë fluturon gomari, të vëgjeu. Futu brenda thashë, era sa smene. E, po çemi non. Alba, merru pak me Sajmirin. Pse nuk vlen të ive zogët te Lalla? Pse knoje ti Lalla? Si do që me Selardja të veshu poshtë janë me brek në balkon. Futu brenda shpejt. Futu me brenda re. Erdhëm brenda dhe përshëndetim se vini sonë në stop këtu në Klan. Hi. How are you? Good, bukur. Mos dil ashtu në balkon se s'ka kemi fejuar akoma. Jo, unë. Përfundimisht unë vesh xhinse, jo për muhabet, kupton? Se veshim të tërë, puna është kush vesh prek. Ata nuk e din, pa vëndorë në plak nuk nga, qa ka për qeshë? Qeshë me gjinset apo me këpret? Edhe vajzat veshin qizme në fundit, bukur. Mirë mbrëma një, mirë mbrëma. Unë Pinoku sot i pari, thashtë se fluturon gomari. Diku, ka dashëm të dalë autori. Shpa nostalgjie me të teatrin në sot. Në fakt është një njëri në Shqipëri që në akuzuar, e kanë akuzuar e pasere që gënje, po unë jam kondra atyre që e thënë... Kush është këtë gënje? Puthën i pak, vajzë e shpejta. Po, e, na, një sekot. A e gjithi këmë po puthën i përdo latë që ka? Kush tjetë mirone, një me lekë duhet tjetë, dhe një me pushtetë. Luli! O, Luli, basha! O, Luli, o, Luli! Je në fazën që nuk me jeton një purtje, por një përqafim gusëllini e to. Luli, në këto moment në ndosha është duke ndikur ceremonine ati dhe Donald Trump, këpëtë rapja. Jo me lakë që t'jemi diruaj që t'e kësërën Amerikës. Qanë sikleti duhet t'je Donald Trump, se i shkoj Luli për vizitë. Jo, në fakt nuk e ka, me nërë nuk e ka shu njëri fare Luli për bishti, por Luli gjeti në një bileta në gjëshitën trek. Ajde, bileta për ceremoninë Donald Trumpi. Edhe dytë fundit. I të takohet me duqen, ha. Edhe dytë fundit e bilet, edhe dy. Po se dytë fundit, apo që është këtë dytë fundit. Shtrejt këto bileta. Pa qërëndësi ka, nga 700 dhe në 1000 dolar. Luli në fakt në thati këse e mërinës. Po jo se është për president, po ka që këndon Shakira, këtë gjëra dhe për sigurin. Kap në i koncert Las Vegas, Metallica. Dini pak Luli në djetë të këzërë Amerikës dhe një moment, i thot e spikri. Më falë, ftes apo e ke blenë tre këtëzi? Ftes, mo. Ftes, mo. Ftes, i thash sa e ke ftesën? E qërëndësi ka? E, mërë Lull, ku e keni atë kongën e Lull Bashës? Pse s'po e veni për burra? Bje pak dërin, që o vlore për burrore. Këmë do të qërë për blenë një kanë. Të festoj 100 vjetorë. Jo, një sekundë. Të puf detin, të puf malin, të takoj dhe Lull Zim Bashë. Nuk bënë rrim, po... Kam faj të të qunat, kam faj Aleksandr Franga, një bje mikserin 200 euro që ti me e sëpë. Ska problem. Në Washington, hajde se po i thojnë këtu Lull Zim Bashë. Tanë shqiptarët e Washingtonit kanë dalë me për shëndet. Washingtonit. A bëjt Washingtonit, këto qytete shumë. Qeke, nuk se vgjo, e, po normalisht me nëmë. A i bëjt fala Washingtonit. A të bilet që ke bletë tjerë të më punë, nuk se vgjo. Thot Luli... Bëjt e i vizitë dhe nga një vjorku. Ja, Luli tha, jam kështu gjithë gosë. Hapu pak të lutëm, se nuk arri me pa. Edhe nga Michigani nga kalon që. E, këtë pak, këtë The 45th President of the United States, Donald Trump. Thank you very much. Fillimisht do të kërkoja një sqarim për statusin me të cilin po merrni pjesë në këto ceremoni të këtyre ditëve sot edhe nesër. A ka pasur spekulime në shtypin shqiptar për mënyrën se si vinë zyrtarët shqiptar këtu në Washington? Ajo që dihet është që nuk ka ftesa zyrtare nga qeveria amerikane. Ftesat janë ftesa, nuk janë bileta, janë të papaguara, janë të dërguara dhe jo të kërkuara. Në fakt do bëj një sërim do të thotë që i kanë ftesa, janë ata të quhen po bileta, por dallimi është që disa prej këtyre dalin nëpër këto forumet e ndryshme të shitblerjeve online, përfundojnë aty në rrugë pa të drejtë, edhe aty njerëz të ndryshëm mund të arrin të blejnë që shkon dhe çmimi nga 500 deri në disa mijë. Nuk e kam ndjekur këtë proces, me thënë drejtë. Njerëz të ndryshëm mund të arrin të blejnë që shkon dhe çmimi nga 500 deri në disa mijë. Nuk e kam ndjekur këtë proces, me thënë drejtë. Thank you everybody. Thank you. O maj miri. A ti e yll në bote. Po kur të bosh ti kryeminist ka nëra yje nga qielli. A ju bravo. Kur të bosh ky kryeminist un jam sot 43 44 50 vjetë do jemë kërë bërë. Unë do jemë 20, me 13 gusht 2017, do të kemë stumë dikë lindje. Këmër. Dilbashëm. Që dhe bëjnë në bërë? Kryeministrin e arshëm t'i venë. Kur dhe? Kryeministrin.
Si i vështirë më duke të ajo. Ose, Ibrahime, gjithë tona ka dhënë më hongë me Luke Floriri, ti do në asjelë shtasin. Luke të gjena, ndorë tira si tasin. Pra, unë vdes, më dhe profitojnë nga rasi, se Luli ndoshta nuk është duke na ngjuar në moment. Po, është hapë doja, po kërkon figurë të reja. Jo, atë më bukur, jo. Ti bëj thirrje grida dumës ti të o erti të tjerëve që kur vi Luli nga USA, na e sjellin këtu në mes. Se Luli nuk është duke dëgju, na japi përshtypjet e tij. A arriti me panë jo nga ceremoniali apo jo? Ushimi si ishte, a kishte bukë, kishte. Nëse ta lëm Luli me jan. Luli mirë ke, domethënë do ta kapi kryemin. Ç'a kemi? Prit se më shmene! Starëci, po li lullim njën do meresh ma tjetër! O zemra ime! Sa i mirë që je, mërë qike vajt në sinagogë, si në Singapore, sa Saigon, ku ke vajt? U qatë të bredh botën, qyqer, me sa e keni pasaportën me 80 faqes, u qme... A që jam i në pasaportën e... Pasaporta si libri lufta dhe pacja! O i Shqipëris! O zemra e gocave! Që kërcen balerinat të vëglani, kërcen kësë sopi. Edhe qëto kërë të që kërcen? Puthemi, o, e në qa kur kështu t'i apo? Ti në qmenë... Që në e thave në zemrat, në zemrën e vajzave beqare. O, zot. Se thamë po të merë në njona për burë. O, zot i madhë bugur. Atere. Ku është kësaj rave? Ka ngelur në Singapore. Po pse? Avioni... E vajti Singapore nga që është? Jo. Avioni pësoj defekt. Sabotaj, bugur. Liderin, të lutem regjia. Më dhe kam një foto ekskluzive. Ja të keke Edi Ramën në Benxera duke shkel syrin, bugur. Ja të keke edhe avionin. Këto janë dy Benxera. A i ka shkel syrin, e kam bërun. A i kam bërun, bugur. Se në avion me tëm duke ishte dhe Luli. Për të ronë Luli ka prish avionin. Aroj që ishte dhe vetë, bugur. Ka prej degën ku është ullë, e kuptoh. Por ty o lumiku, nuk të gjithë gjasë, nuk bi rufeja në ajer. Në ajer nuk bi rufeja. Rufeja në ajer bi qdo dit. Nuk bi në... Jo. Pjaqë në vënd, atje. Rufeja nuk bi në ajer. Edhe yllit ton, fanarën dhe quës nuk e prej gjë. Nese, talen politike më njën, kalem një më lërkë se e mbrëm se në botë si qunë në humor këj, dhe me, këtë që jo po rrymat e ngrotat të atlatikut në riut, jo po a i tjetër që kanë kratë, këtë që jo po rrymat e golfrimi. U hap golfrimi? Ja! Nuk e ti nëse e mani me në drejtëreshe teknikit jetë u këtës që tha, sa të vinë masat e rore të ngrota, po bukur, në masat e ngrotat të ka dishtu dhe Iberik, sa të ka njërë në Shqipëri, Iberik vajtë dhe ju e dini që e Spanja, apo jo? Spanja, Mallorca, këto gjërë. Këto radorë dhe vegjen. Do të fillim shtrimin e rrugës. E ta ljumë që au këtë. Një ta hapë sa i mjeri golf shtrimin, frap. Unë jam Eoli, perëndia erave. Një t'i eqë atë qypit tapën e erave në ngrota. Bugër edhe erdhen aja sa të masë. E ke pa perëndin e erave, Eoli. Që nuk ka erë që e qonë pesh në ajer. Rrinë mes të hisë. Si shkëm graniti. Mosu meni me lafe, o gra. Ne jeni sot u këtën. Pas atyre fjallëve që ti e themë brëmë dhe të rigjit. Të të vizë zorë nga vedja. Që e themë brëmë. Shive pra u këtën sot. A ti e në punë. E, bravo. Një doar në hinë madhe për u këtën. Të fort, të madhe. Nuk e regullu se e thashun. E regullu se u regullu moti. Bugër. Në fakt që që vërteta... Pas interesimit pak të stopit, për qënë si ka kjo? Nuk përvim kësaj pjese. Se mund ishte regullu moti dhe vitin që vjen. Ndigjeni këtë pamje, si ishte dhe si u bë Shqipëria, ndigjeni. Ndodhe me banorët e një sistet. Cilë është problemi juaj përderi se e u drejtuat emisionit investigativ stop? Kemi pre disa kohë, është pak të në pjesa jonë e rrugicës, është qarë ose është bërë për të futur disa tubacione tjera dhe mirë është berë, qoj për rrugë Siri Kodra, qoj për rrugë Ramazan Bogdani, për më mirë po punohet dhe po betë, por ne kemi qysh me 26 vjetorë në këtë pjesë rrugë, që ne na i kalen këshu. Çdo familje në këtë lagje kemi investuar që i kemi shtruar, se dikur ka qenë rruga më e keqe. Në e pishë në rrugën, tri i ta gjitha, i kena bo, po ne, s'ka në rrugën, s'ke beria, s'te. Rrugën të regullojnë, të i bënë, si qishte. Kemi fëmit në shkollë, po s'dole me qizme këtu, s'ka lëndo të njeriu. I kena bo makinat që s'shifën në sy. Pashë që pak më parë, si pasu e kësaj rrugë, ti u rëzove nga bicikleta, dhe i e bërë pisë këtu, po pse? Bën me qesh. Shikot është, unë për të themi një gjahë. Kjo rrugë është bërë me lekte qytetarve. Dhe tashti e prishi administrata
administrata ka për detyrë ta rregulloj urgjentisht. Kaq. U sjellë kanalizimi në Tiranë është në fazën e zbatimit të projektit për rekonstruksionin e rrugës Siri-Kodra, ku përfshihet dhe rrugica Ramazan Bogdani. Menjëherë, me ngritjen e temperaturave sa do pak, do merren masa për sistemimin dhe shtrimin e asfaltit, jo vetëm të rrugicës, por për komplet të blokut që përfshin ky projekt. Well, it's Saturday night and I just got paid. I fool about my money, don't try to save. My heart says go, go, have a time. It's Saturday night, baby, and I'm feeling fine. Pas transmetimit të emisionit Stop, ja ku vjen dërgim me njëhershëm i ndërmarrjes usjellës kanalizimeve. Këtu jemi tek rruga Ramazan Bogdani dhe siç e shihni, ka filluar punimet. Sot është faza parë e punimeve, sheshimi i rrugës, ndërkohë që nesër në fazën e dytë asfaltohet e gjithë rruga. I'm gonna shake it, I'm gonna rip it, gonna ball it. Falenderojmë shumë televizionin Stop, sepse na e lan rrugën pa shtruar. Bën denancimin dhe tani po e shtrojnë rrugën. Ju faleminderit. Sa erdhi emisioni Stop, për ankesën që kishim ne si lagje këtu, erdhën direkt firma e shtrovi. Ju faleminderit shumë emisioni Stop. Faleminderit emisionit Stop. Rekord Guinness. Ato mos shkëlqej, bravo. 24 orë nga denoncimi i banorëve shtrohet rruga. Bravo Gerdia Zenela, ti lum bravo. Ka ngel me kap një merë na 2 metorëve. Pa jo, ha? Pa pa pa. Jo, në fakt rrugën e Kosovarëve Folet, plasin buza, po e bone. Po, mas disa kohë. Rrugën këtë Bogdanin, atje që e kishte... 24 orë, vëno me tartë pizza në shpiplak. Dhe mu po rruga. E bone, bukur. Qërë kemi të që? Pushoni me, pushoni. Pushoni me la fazane, pushoni me, bukur. Flisti me gjëndje, nuk është të flisti me fjallë. Edhe gjëndja kryon edhe probleme. E, këthejemi vetëm pas pak, mi të ruarë për të folën për... Një shkollë, një shtëpi, një pastruse, shkresa pa fund dhe në fund fare fillohet prapë historia nga e para. Nuk e morët vesh, asë unë se ka marët. Këthejmë vete pas pak. Telefononi në 022 20 88 88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos haroni dhe numrin tuaj të celularit.